Shiko, pse po grinden këta jo tempulli Al-Aqsa, Xhamia Al-Aqsa, tempulli Solomonit në të njëjtin vend. Arsyeja është se këta në Bibël kanë një histori që ta kuptojnë njerëzit, se nuk i din këto, që një nga profetët e mëdhenj biblik që është Enoku nga familja e Jaudimbe, që vjen i shtati mbas Adamit, të krijimit, 7 kate poshtë Xhamis Al-Aqsa ose tempullit Solomonit, ka ndërtuar 2 shtylla të mëdha, një prej, sipas këtyre domethënë informacionet që Bibla ke libri Gjeneza, një kolon është prej guri dhe tjetra është... Biblia ke fjallën për vjetën e re apo të vjetër? Të vjetër. A të vjetër gjithmonë, po. Gjeneza është gjithmonë ke vjetra. E vjetra, po. Aty ka ndërtuar, është një prej 2 njerëzve që mendohet që Zoti e ka më lart, ka parë dhe ka botuar dhe libri Enokut që ka botuar shpia i me botuse, është libri Enokut, është libri apokrif, janë mbi 500 libra në fakt në Bibël që i kanë zhdukur dhe kanë lënë vetëm 6 jetë, këto 6 atë i kanë qepta që i kanë lënë. Po të lekthyer pra? Si? Pra arsyet, pra për shkaqet, që se më ike. Po ja pra këta, arsyet është kjo që janë 2 kullat aty, aty brenda ka shumë informacione mbi teknologjinë, mbi historinë e qenjes humane. Në këto 2 kullat, 7 kate poshtë tempullit të Solomonit ose Xhamis Al-Aqsa. Tashi, të parët që i sollën këto gjëra në Evropë, që se thashë në parë ishin kalorësit templarë. Ndërsa, një nga fuqitë më dha që realizovi qifutëria ishte ngritja e masonerisë më 1717. Hebraizmi, jo qifutëria, është fyrje për ta Jo, nuk është fyrje fare. Jo, kam pyetur unë, nuk është fyrje. Kam pyetur njerëz që dinë në turqishtën e vjetër, arabishtën e vjetër, nuk është fyrje. Vjen, është shkërbim i fjalës gjujf. E kemi ne në turqisht dhe në shqip. Gjujf, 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 gjujf. Çifut, domethënë. Nëse po ne themi e presë, nuk është mua. Ka drejt kulla. Shiko, jo. Le ta themi. Shiko, këtë nga tresë e ka sjell Robert Schwarzi, i cili ka thënë që është mish i kalbur ose mish i varur. Unë jam interesuar shumë me njerëz që kanë jetuar andaj që dinë gjuhë. Mish i kalbur. Për fjalën çifut. Vjen nga osmanishtja ato. Schwarzi ishte vetë hebre apo jo? Po ishte vetë hebre, po unë mendoj që këtu e ka patur gabim. Po pra, po ju i thotë. Shtat katë poshtë Al-Aqsas dhe poshtë tempullit Solomonit. Po, kush do t'i marr ato? Kush do t'i zotërojë? Se për këtë po bëhet lufta thotë. Po, edhe për kjo është një arsye. Tashi, lufta po bëhet për këtë arsye që ta dish. Është kush do zotërojë dhe do kontrollojë botën. Çifutët kanë një libër që sipas teorive të konspiracionit dhe çuditërisht po zbatohet shumë sot, është protokollet e pleqjeve të Sionit, që unë i kam përshkruar në një libër të David Hajku Rebelimi i robotit. Kush do t'i mësojë ka aty thelbin e protokolleve. Këta i kanë realizuar në mënyrë të shkëlqyer. Libri protokollet e pleqjeve të Sionit i është kapur rastësisht një korrieri i cili po lëviste në Ratisbon, në një qytet gjermanist, e vradi Rufeja, edhe ja kapën dhe aty u zbulua dhe në kohën e carizmit, në vitin 1905, e hapën dhe aty tregohet si këta ka ndërtuar një skem të madhe botërore për të sunduar të gjithë botën. Ekziston dhe një libër tjetër shumë i rëndësishëm, kur këta kanë qenë në Poloni, që janë këta çifutët e lindjes, ashkenazinte pra, kur këta është një libër i një shkrimtari çifut, që quhet Jakob Frank, i cili ishte rabin i madh i Polonisë, i cili i këshillonte gjithë njerëzit e vetë, se si duhet të sundonin polakët duke u marrë të gjitha pushtetet dhe administratën kryesore, dhe këta të bëheshin njerëzit që dhe arrit këta. Dhe në luftën e dytë botërore, Polonia kishte shumë pak përqindje nga këta dhe këta zotëronin pothuajse se 70-80% të ekonomisë. Tashi, kush është qëllimi këtyre? Qëllimi këtyre është një, të krijojnë Izraelin e madh dhe të kaloj bota nga Pax Amerikana në Pax Izraeli. Pra Izraeli të jetë kontrollori i madh i botës. Moneda e Izraelit të jetë moneda kryesore në vend që do zvendësoj dollarin. Gjërat e tjera që duan të bëjnë, është shkatrimi i Turqisë dhe prishja e Turqisë, ndërtimi i 3 shteteve në Turqi, siç e kemi thënë. Turqia e Zezë, Turqia e Bardhë, njëra me kryeqytet Ankaran, tjetra me kryeqytet Sambolin dhe krimi i Kurdistanit. Tjetra është prishja e Iranit, shkatrimi i Iranit dhe i Arabisë Saudite. Tashi mos harrojmë që Izraeli ka një fuqi të madhe që këto vendet nuk e kanë. Dhe me pak goditje, Izraeli në qoftë se lufta degeneron në disfavor të Izraelit, numra janë arabët, Izraeli ka armët bërthamore. Ka aq armë bërthamore sa mund të shkatërroj gjithë planetin. Po, si ka vetëm Izraeli. Është fuqia e tretë botërore, po si ka. Dhe unë them që
e fundit mund të jetë një koordinim se bota ka rënë shumë. Tani po shkon te skenari katastrof, për ta mbyllur. Ke skenari katastrof, që ka lidhje me pyetjen që do bësh ti, që bëre pasaj, çfarë duhet bëjmë ne shqiptarët si në politikë? Deri tash kemi folur si analist. Tashi të flasim si politikan. Çfarë duhet bësh Shqipëria? Jo, si politikan sako. Jo, po pyetja kjo është. Jo, si analist do flasë sako, please. Si analist, po s'kemi gjë në dorë ne, çfarë do themi, çfarë do bëjmë ne? Ti mund të këshillosh? Patjetër. Po pra, po do këshilloj shtetarët pra. Po shtetarët. Po dakord. Po si analist, lutem. Po duhet vesh kostumin e shtetarit un kur të flas. Jo, ti ke kostumin dhe ke Hugo Boss, lutem. Je mirë, po je mirë. Kujdes. Po filloj me kullën. Plaset pyetjen në ekran le dio. Do themu cilash pyetja. Izrael Hamas, a mund të jemi neutral? Dhe këtu sigurisht kullat e cakut do flasin për pak sekonda për këtë protestën që është bërë sot pro-palestineze në Tiranë. Ndërkohë nuk pa që të bëhet një protestë pro-izraelit kur u bombardoi Izraeli nga Hamasi. Po ç'nsi ka? Po kjo çështje tjetër. Izraeli gënjen dhe për numrat e të vdekurve, siç gënjen për holokaustin, holokaust njerë nuk ka pasur, po thuaj se fare. Mos, sa të se këtu janë pak të rezikshme. Po mirë ma i ka mund këto, si thua ti. Dakor, po unë bëjtime. Edhe dhoma me gas nuk ka patur, janë gjitha gënjeshtra. Jo, mos, nuk ka patur pra. Nuk ka patur pra tash, se unë kam studuar shumë, janë gënjeshtra të mëdha. Këta unë blodhen rabinët, mbas luftës, vlaj që ta dishe edhe këtë lapë. Sako të nëmbyllush emisionin, please. Dakor, të lutem, please. Dakor. Ne të vazhdojmë, sako të bëta hamë dhe në bukë, sako, please. Dakor. Janë të rënda shumë. Unë e thash. E the, po të ta presim ne, sako, që mos dali kjo. Dakor. Sako, si ke halin, nuk dojtë të vazhdojmë emisionin. Jo, më duhet. Po mos i thuaj të sako. Dakor. Plaset pyetje në ekran.